Po ç'ne ti s'pas ke marrë bukë me vete? Për vajt plazh. Hajde, tha babi, do ham njerë jashtë, ta provoj. Nuk dua me unë, ku ka Më thanë mua, dëshvolli plaka më tha mua. Tha vllai, bjerë bukë me djathë thoshte, tha. Bukë me djathë, moj të më lidhësh, moj, se mu be lem, shina. Zuri makina ty. Unë ndjeva, u mranë kratë kështu, si ai zogu që ka zënë klasa, që i bjen kratë varur. Ashtu dhe mua, se më zuri klasa, opa, vara kratë. Nuk, bo, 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 uuu, unë nuk fus me ngojnë ato. Jo me i bje nenës, ti thoj ha jashtë. Ja hegra jashtë unë dhe shdiqa. Po jo, zemra jo ashtu të zhdukur ty. O, po dhe shdiqa, dhe më be barku mullar, dhe më. E të çuditshme, s'u ka ndodhur ndonjëherë. Po, nuk ham dot ashtu, nuk je i mësuar. Sho, shumica i ham. Me unë vdes për ato, i kam qef. I ke qef ti, po mua nuk ma pranon stomaku. Unë më mirë ha fleta me veta, dhe marri sallator, do mati i rrotë qepe, a që shtë vete edhe jam. Dila ti e han gjade se dhe, oh, në natyrë. Po për të pirë, qa pive për të pirë? Ujë, me ujë. Po pse s'mori në një alkohol? Allah na ruajt për alkohol jem. Në një gotë verë, kështu. Allah na ruajt, si pi unë ato me pi ujë, ujë, ujë mora. Mua të më shikoni me këtu, ju thash unë. A? Mua të më shikoni të ha unë këto? Qa thanë ata? Unë ba më në gjish buk me djath. Po ta që, o i, o plake, po jo ashtu kush ka parë. E të shikojnë, unë ashtu më të në ide, më marova, më vdiqe. Ka thënë qa fshatare. Po fshatare jam, qa fshatare, fshatare jam. Se të tërë qytetarë që janë qytet tu, nuk kanë fshatit i qa jeti. Fshatare. Po fshatare jem, më shet dengla mua ti se je këtu në qytet. Po mirë. Ja Allah. Janë bërë gjithë qytetare. Jo, ja Allah. Ah. Ja rron ato vuajtjet. Që kori e grur me sy Nuk ja harroj kur sa të kem jetën. E. Ndaj nuk kthehem më në fshat. Kori e grur ati e. Sy të mbyllur duke fjetur gjumë. Ua, përtiset. Ja, moj shejtan, korre kështu. Hule kërbishte, thë qanë, hule, he! Se doli dielli. Po doli dielli, s'korr dot me. Tha edhe, putet kallini, bje mërdhe. Jo, zoti madh i kujtoje, nuk dua që të vi me ajo kohë, për shembull, dhe sikur të kthehet mbrapsht nuk dua. E shkula patatet i ditë, unë vera kështu te kokat e kema dhe ujë ndjersë. He. Ha e në ato. Qa thoj ja? Ke në i kokër patate plake? Në i kokër qepet, ha e në ato të fshatit të zotrote. Po mirë. Që te do të rrish. Pse ti ble me lekun? Kur kam fshatin. Ate po. Kur kam fshatin. Në të keqen unë ty, jo, po dhe ne ashtu jemi mësuar atje, nuk na vjen përshtypje puna. Puna ne nuk na vjen përshtypje. Ne më mirë, mirë, rri. Ne përshtypje na vjen kur O shpirti, rrim kot moj. Rri kënaqur jeta ime. Nuk rri dot këtu. Gjën me rri një javë. Po, ja 2-3 orë dhe është. Ha, më zemra, Jo, jo, jo. lutem. Tu bëj gjellën, unë ta keni. Jo, jo, e bëj vetë unë. Jo, ke ardhur mi këtu ti do Se s'të pëlqen? Jo, e bëj unë. Për bëj mikun e sy, unë të kam pjotë me shtëpia ime. Të kam unë ty. ja. Jo, po ke ardhur mi te shtëpia ti o zemra. Do të bëj unë Se për kur vjen te mua, mik vjen ti. Jo. Ma shkopin atje, unë o burra punë që të them unë. Po mirë, më mirë, po them unë o zemra. Nuk rri dot unë moj. Nuk rri dot unë ja. Do nderim, shtelim rroba ti bëj një gjë, unë një gjë. Ore rri se do Vjen çuni. do të bëj sot Me çupën gjë. e vogël Do ha bukë. do të bëj ëmbëlsirë, çfarë ëmbëlsire duash ti? Ta ha unë ëmbëlsirën tënde. E, E bën dot. ja të shikoj në internet e do të bëj. Qysh të kam mësuar unë moj, çaj internet. E, shikojnë ato që rëtë Do të nxjerr për kafe. A, po nuk dal unë për jashtë. Pa, më të shikosh që ikin. krye qytetin. Nuk moj. rri dot, më Të di, çoj çik vjen andej. era natë. Të çoj në qendra andej. Ço do bëj në qendra, moj, nuk ikin dot unë. Shikosh çik Tiranën sa e bukur është bërë, janë ndërtuar gjithë ato pallate. o. A, ma, po mur, mur është, mur. Beton. Beton, ç'a është? Nuk rrim dot unë, moj. Palaço. Po ja, Ej, më shikoa shumë, o di se... po ja, Kur do mos? nesër pas nesër do martohem, unë do bëj fëmijë dhe dua ndihmën tënde. Hajde ati me mua të ndihmojnë. Do rri në mbres pas vetës tuaj. Allah na ruajt o Zot. Po mirë, më vish qytet. Hajde me ati. Mami, unë dua ndihmën tënde, nuk mundem do t'i rris dot vetëm. Hajde bjeri atije. Edhe ti jeto me mua atje, rriti. Jo, po hajde mos jetoj në fshat, do E vish po ti po këtu. deshe, e ja unë kështu. 15 vjeçe. E, mos e je e re jam. E, e re jam. Ke qenë unë. E re të dukem. Të Të vdesim për ty, moj, ja mbaroj tani kështu. Shiko, si ja bërë shtrim. Të keqe, me Ju sa të rrita shkojnë, juve. sa të shkojnë ato unazat. Kështë Për ka unaza vlerë, vdes. kështë ka vlerë ato, mama. Ti me ti, Aha. ti me ke vlerë. Ti me ke vlerë, ti surrat shejtan. E pa sa të kam bërë unë ty. Po mirë, më mirë, se s'ta E zherë. kush e di? Kush e di se qa e? Kush e di qa ke vlerë? Se është 100 miligrami për nëse varë. Por e madhe. Po ti, mamaja që mi lekë ben. Jo, jo, nuk thash gjë, moj, po flisja me veten time, po jam dëgjove ti. E, të blesh dhe të rrish me i kem. Ato kam qef. Po unë që u rrita. Ka ardhur në një lajm nga andi, nga fshat. Po vime, e thona i la, thot, mbushet kungulli të dreq. Se thonë kështu për shembull në fshat që keni çupën për të martuar. Po thonë me po he, he, shkrete, shkrete. Kanë ardhur shumë. Kanë ardhur. Thona i dha, po që bëjnë neve, ne s'do martojmë neve me atë. A, Do martohesh Ka ti. lezet se kur vinja aty më çmendnit. Ka ardhur filani, ka ardhur, o po ik, edhe tani. Që të vi nuk dua të thuash fare, ka ardhur ky, ka ardhur ai, ja u bëra të qarta që në fillim. He, he, he. S'dua t'ja di fare. Të vi kush doj. Nuk do martohesh Thjesht ti. po ju pyes që ta di. He, ti intereson ta dish. A, e, Që vjen apo s'vjen njeri. po, se nuk dua t'ja di kështu. jo. Em, em, em të ha, em të djeke. E nemura e jo. Nuk, Më na çaj kokën shumë. Për të martuar do martohesh ti. po qa të martohesh, me ku të gjesh në njeri ta mam sot. Nuk janë të njerëzit ashtu si mendon ti. Ka dhe njerëz të mirë. Po ka, me ka dhe njerëz të mirë, po ku janë ata të mirë, me aman, me nënë e birit. Baba zot. Ku janë? Pse me të dalë në rrugë të të shikosh të jam unë i mirë? Po s'dole njërë e njërë Po të... mirë me ata ishin të mirë në fillim, pastaj tregojnë fytyrën e vërtetë, bëjnë si të mirë, bëjnë si kur duan, sa fillon dashurohesh ti, e kuptojnë ata që ti u dashurove, ngrejnë bishtin për ti, për pjetë. Nxjerrin fytyrën e vërtetë. Lere me ka dhe drekim, se me të do rrish ti? Je me këta? Po jam, Toke këtu shpirtin. jam, se qa? E në kësha Po zemrën po na jo. ruaj. O jeta ime. Ka rrugë zgjidhje, po pse është ndarja me? Atë e në kësha zemrën. Për këtë punë është ndarja, jo po të vritesh. E me dhe të vra. Po ti, po më, s'të pëlqeu. Beri darë civer. Beri xhibla, beri shqemi kurbas e i. Se sa të keq trajtoj. Po qa thoj ti moj? Tani do ta dëgjoj burrin, për shembull, po. Apo jo. Do ta Po dëgjoj. the do ta dëgjosh burrin. Jo të vinje ai të punonje ti prishin lekët të rrajnë të shkrin, për këtë. Kur ti punon i bën fëmijën ja mban. Dhe tendi dhe fëmijë do bën, e mban. Po. Në punë, buk, gjell, tera punë ti bën, njëri gjen gati i ve lukun. Të vinje të fusi një të rraur ai ty? Do më mbaje? He? Unë me? Ha, Do të mbanja me, do të mbaj me, qysh do të mbaj? Pa të e ka vllai shtëpinë. Të ketë me. Është shtëpi e vllait. E shtëpia jona me, e kemi gjithë atë. Është rrenja ati. Thoj vllai dilte nëse. Po nuk thot vllai kur. Po mirë e zëm për shembull. Kur? Po mirë, mirë, po për shembull. Nuk them. thot kur. Mo mirë shembull te vllai jot. Se s'kemi atë zemër. Do më mbaj me të ngrem me të pirë. Vashu, puno veti, a dash këti të mbaka i me të ngrem me të pirë. Jo, jo, ti them atje në fshat me jo vllai. Do punosh dhe ti vetme. Po mirë, mirë, po për momentin Po them. do të mbajmë, qysh do të mbajmë? Unë s'do të nxjerr rrugë të të mika ti e të vrasi fare ty pastaj. Po të e ngsha zemrën, ja. Unë nuk e di çfarë do kthejmë për Unë- mbys sot. Po s'do ta Unë rreth sot, një rrugë. unë sot do kthej për mbys kundra bufen me rëp shtëpie. Me rëp shtëpie. E kthen, e kthen, po të marr një hu, unë ku e ke ato kollin e Me trash? këta që the, zemra ime, jepe këtu. Bje një herë me Jepe te këtu. unë ty pa. Shpirti im. E, Të ngsha zemrën. po po, am zemrën di, mos të ma tjetër unë. Jo, jo, no. Ja kështu e nuk mundem jo, nuk rri dot. Hajde të bëjmë një punë, bëjmë një punë unë E, me që të... Ja se do shtrihem të shikon sa më lodh. Qa ke bërë të natën ti më? Qa ke bërë të natën që ke lodhë? Po fleta gjumë, po si vajerët. E ka gjë, jam gjurë 4 unë. Rregullova qenë e Qa orë flete ti zënjëshë? Në 12 e gjysmë fleta. Qa thua? E, bera çajin tufa. Ç'ne ti 12 e gjysë, qa Bera çaj më? çajin më që vajtëm lodhëm të morëm. E shet? E shes, 1000 lek tufa. Po I kam bërë tufa të mëdha. Pse kur në Tiranë ti, me tash si Unë i thash babit, marri kartone e dal aty poshtë, ashtu në fund. E po s'duan kalamaj, pse ta do të pyesim ne thash unë. Çom ati e mua ti thash unë edhe i te çuni. Ke, ke bërë shumë që t'i shesun. Kam bërë Sa tufa? 100 tufa, 1000 lek tufa, the? 1000 lek tufa. 100.000 lek, apo jo? Po. 50 po mi dhe mua ti t'i shesun. Mu i kisha mi kam shkruar karton ato. Mm. Qysh i ke shkruajtur? Kaq këtu? Kaq ka ky kartoni, kaq ky, kaq ky. Po mirë, po t'i shes gjitha unë 100 ato? 50.000 lek t'i mbaj vetë, 50 i bie ty. O, të keqen moj. Qa fitova unë që vajta atje do që jetë naftë dhe Po krah. tani edhe unë dua lek. Palkota. Po unë. Po mirë të jap pakun, jo 50.000. A se do t'i shes unë internet. Shiti, shiti, se kam bërë janë të mira, ato çaj mali, e shkutër e apo është është e mirë. Çon shumë vrerë ajo. Edhe është e shishme shumë, shumë, shumë. Ja, do E ven për të zjerë atë hapet një aromë në shtëpi të kënaq era. E kemi mbledhur shkem në me bin. Shkem, shkem, me zi kalonja, aty ku kalon dhia. Ja, se do ta Në hedh për, në për gurt kishte dalë çaj. do ta ajo hedh kështu, në s'ka internet, tokë, zemra edhe. Hidhe, hidhe, Dali se i kam në bërë një- tufat Të në. dali në një ta marri një ashtu. E ta marrin, 1000 lek tufa dua. E ta shesin sa të donje, unë 1000 lek për tufë dua. Mashallah, E, i kam unë bërë shumë unë po i natë. them 1200, 200 i më për vete. Mbaj, Ti unë 1000 dua. Ah, ok. Në rregull, s'do ju thonë gjë. Po është shumë e mirë si çaj, shumë shumë e mirë. Tër natën atë e bera. unë. E sot do vija të shkulja qepët. Një dy ditë do t'i bëj kurora avash avash. Ka punë atje në fshat. Jo pula jo zogu, sot zbrita një koçk, një e që shtypur shejtani. E që shtypur zogu. Ka ë, ke nxjerrë një çik. Po kam nxjerr ca, po kam nxjerr, po. Ke nxjerrë një 50. Jo, jo, më pak. Nuk ë, ecin shumë, jo. Sa 30. Po. 30 koka. E jo, mirë. po. Soj. Bën sot bën zemra. Po mirë, mirë, duan punë ato. Po mirë. E, jo, të vish të rrish tu qytet. Të Po vjen mirë, arriti jo zemra ja të dy. vjen mirë. Po ja arrit dy ditë paktën. Po, ato ngordhin për dy ditë. Më është vapë e madhe, më ngordhin bruj, kush ja mush gracit atyre më, kush ja mush? Që e ngordhin. E. E.